Kjo është qëndresa qytetare, ne nuk do të lejojmë Vangjush Dakon të betonizoj torën veneciane, ne nuk do të lejojmë që ta zgjesohet historia jonë, jemi këtu, ora shënon rreth 23:00, ju premtojmë dhe ftojmë çdo qytetar dursak, çdo qytetar shqiptar që të vijë dhe të na bashkohet, sepse nata do jetë e gjatë, por mos harroni, merrni një batanie me vete, ne do të ndezim edhe zjarrin Bubulja këtu, kështu që ne jemi të vendosur për të mos lejuar Vangjush Dakon që të ndërtojnë kokën e vetë, për të mos lejuar Vangjush Dakon që të mos respektojnë nga ana tjetër vendimet e gjykatës, nuk është një, po janë dy, është një vendim i gjykatës shkallës para administrative dhe vendimi tjetër që ka dalë, është publikuar më sakt ditën e sotme, me indicje të marra nga Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Durrës dhe Gjykata e Rrethit Gjyqësor Durrës ka vendosur pra projektin Veliera që të dalë nul, mos ketë një pikë mbështetëse dhe pikërisht vendi ku jemi ne këtu. Dhe ana tjetër tek Pallati Flaj, ku Vangjush Dako mund të na shohë edhe me dylbi sepse ka banesën aty, të dalë pra një projekt i pavlefshëm. Edhe njërë tjetër i bëjmë thirrje qytetarëve Durrësit vinë dhe të solidarizohen me kauzën tonë, janë shumët. Pra si që nuk ka dyshime, pra që do jemi 5 veta. Punimet nuk janë pezulluar, pra ata që kanë synë balë edhe vesh për të gjuar, e të gjënë edhe matrapikun që punon natën këtu, e të gjënë edhe betonierën që punon, sepse e ka qef betonin aji, po e të gjënë edhe fadromën që i hedhë inertet, materialit inertet aty në detë. Juve pyetët që kemi një vendim gjukate dhe është naluar punimi në zonën arkeologjike A, dhe atere ju për qatë delin për pjotë. Neve dalim... Neve dalim për të para ju... Për të themra. Neve dalim kur një projekti i iqet koka gjusma nga kërfiza e lartë, që do të thotë nga kërfiza e poshtë, nuk kam për vlerë njëri ju, pra. Pra ne kemi një projekt pa kokë. Kemi një projekt pa dy kemp e të kalit të trojës, që është pjesa e si përme e ti. Ndërko, nuk ka vlerë projekti kur lejohet vetëm në zonën 0, se nuk është asë bë, për 0, dhe në zonën A është ndaluar repsisht dhe pikrish atëlla që ne morëm sot, për që ka qëmë datën 3 mars, që indicua e prokurorisë kundrejt gjysori të Rrethit të Durrësit, marim pikrish atë velloj vendimi, që sot dhjet shprejmisht ku thuet, më falni, ku... Po, e keni gjiruar, po s'ka problem, ku thuet duke mos lejuar vazhdimin e punimeve për pjesën e projektit që shtrihet në zonën A të qytetit Durrësit. Pra, kjo nuk është fes vetë mësot, pa është një fitore morale, një fitore institucionale. Sot është mbledhur UNESCO-a, është mbledhur Këshilli Evropian me vokacion nga ICOMOS, Shoqata Ndërkombëtare e Mbrojtjes së Sheshjeve Arkeologjike dhe Monumenteve Ndërkombëtare të Botës, sepse Durrësi nuk është një shesh arkeologjik që i përket dursakve, madje asë shqiptarve vetëm, por i përket për postë të tyre të sirpërme, i përket edhe kulturës helene, edhe kulturës romake, dhe kulturave tjera bizante apo veneciane, osmane, deri në kulturën prapë shqiptare. Pra, jemi duke mbrojtur dignitetin, duke mbrojtur historin, duke mbrojtur ligjin, duke mbrojtur shtetin e së drejtës, prandaj dhe sot, jo pak, po mbi 100 të rinë të reja, që kërkojnë të ardhmen e tyre të ndërtojnë në këtë vend, që kërkojnë që mos të shtyhen për të ikur drejt rrugëve të Perëndimit, po kërkojnë të ngrenë jetën e tyre në një vend që ka kaluar, në një vend që ka histori, sepse një kombë pa histori është një kompjuter kashun, është një kompjuter pa giga, është një kompjuter pa ram, prandaj gjitha djemë, Zoti Edhjol Kulluri me 20-30 djemë e vajza, të tjerë dursak, të tjerë qytetarë Tiranës, të tjerë qytetarë shqiptarë, nuk e dim nga se ka nardhur, pra vim për t'i treguar Zoti Dako që është aty në dritarën e vetë që ponashe, mos asjeli me betonin e ti në këto asë në zonë A, asë në zonë 0, asë në zonë B, sepse projekti ka rënë, projekti është i namun, projekti është famë keqë, projekti është fatë keqë, pra ndaj t'a fillojmë bashkëpunimin nga e parë. Do të thotë, fjale fundit, që Zoti Dako nga një neron i historisë shqiptare,
ka rasin duke filluar që sot të kthehet në një ero që do thotë të ndaloj punimet dhe ta kthej këtë në një shesh arkeologjik. Sot është problemi zotit Vangjush Dako që po dhunon trashëgimin arkeologjiko-kulturor. Po, po dhunon trashëgimin arkeologjiko-kulturor të vendit, që nuk është vetëm trashëgimi e vendit, po e gjithë botës. Por ky është një problem mbi të gjitha që nga vitet 90 deri më sot i të gjithë partive që kanë qëndruar në pushtet, ato që kanë qenë në pushtet, ato që janë në pushtet dhe ato që kërkojnë të marrin pushtetin sot, sepse pseudoshtetarët që zotrojnë këto parti e dhunojnë shoqërinë në këto forma për interesat e tyre personale. Dhe ne jemi mbledhur sot këtu pikërisht për këtë, pa asnjë përkraje ndaj asnjë partie, pa asnjë përfshirje në ndonjë parti, vetëm me qëllimin për të mbrojtur interesat e shoqërisë. Dhe i ftojmë të gjithë qytetarët dursak dhe shqiptar, po dhe europian, qoftë janë sensibilizuar për këtë rast, që të vinë dhe të na bashkojnë në këtë protestë të drejtë.